Guvernatori Floridas Ron DeSantis ka hequr dorë nga gara presidenciale 2024 duke shprehur mbështetjen e tij për Donald Trump. Largimi DeSantis ndodhi para mbajtjes së primareve republikane në New Hampshire, ku sondazhet paraprake treguan se ai kishte mbështetjen në shifra të ulta. DeSantis, dikur cilësoi pretendent i fortë në garën për nominimin e kandidatit republikan që do të përballet me Joe Biden për shtëpinë e bardhë, por të dielën ajo shpreh se rruga e tij drejt fitores nuk ishte e qartë. Nëse do të kishte ndonjë gjë që mund të bëja për të arritur një rezultat të favorshëm, sigurisht që do ta bëja, u shpreh ai në një video të postuar në platformën X, ku tha se mbështeste Trump, që sipas tij ka shumë gjasa të fitoj, pasi në Iowa arriti të merrte 51% të votave të republikanëve. Sipas DeSantis, tashmë është e qartë se republikanët duan t'i japin Trump një tjetër mundësi. Ndërsa pranoi se kishte patur mosmarrveshje me ish-presidentin, DeSantis theksoi se Trump ishte më lart se Biden. Kam nënshkruar një zotim për të mbështetur të nominuarin republikan dhe do ta zbatoj atë, tha ai ndër të tjera. Vet Trump në një fjalim mbajtur në një aktivitet zgjedhor, e përshkroi DeSantis si një person të mrekullueshëm dhe që sipas tij kishte bërë një fushat me të vërtetë të mirë. Ish ambasadorja në OKB Nikki Haley, që mbetet sfiduesja e fundit e Trump, u shpreh ndërkohë se ishte e vetmja që mund të mposhte Biden. Të martën Haley do të garoj me Trump për të fituar nominimin e republikanëve të New Hampshire.